Do të vazhdojmë të qëndrojmë tani në Prishtinë, aty na pret në fakt gazetari Visar Kaludra, i cili në fakt para disa kohësh ka marrë në, le të themi, në moderim një kafe prej shtëpisë. Është me ne Visari. Visar, përshëndetje. Përshëndetje jemi për ty dhe gjithë shikueset që keni në Vision Plus atje. Përshëndetje dhe mi se ke ardhur virtualisht në studion tonë. Ishte ju këmë gjithë, ku këmë njëra tash nga ka bashku edhe pëmpëlqen, shumë. Nuk është keqë, nuk është keqë. E këmë shkuat e këtë pjesën për më ardhë dhere atje, tash po të akullojmë edhe virtualisht. E vërtet. Visar, si të kam edhe si të ka gjetur kjo ko? Në fakt, ke qenë në punë, apo jo? Po, në faktu në pandemin, sështë që kam përjetu edhe fort cash, edhe pse nuk jam cume po atë qëtësi, Prishtina është këtë gjallëri, si gjithë mund, sigurisht e dinë edhe vetë të këtë pjesë, por ndështë ta ke pjesa që i vonë një më kanë aktive dhe me punë, sështë që e kam vrejtë fort më mgesën me lëviz, kam lëviz, po nuk ka qenë keqë, përgjësi ka qenë mirë. Ka qenë produktive për ty kjo ko, qoftë nga ana profesionale, qoftë dhe personale? Nuk e di që të thëmë. Unë me thonë drejten, përgjësi njëm si njeri qëtë dhe produktiv vazhdimisht. Ndoshta, kjo pjesë më ka ndimu, sigurisht për sezën për e neve në ka ndimu me reflektu në disa gjona, ndoshta, që ka qene nevëshme me reflektu ose me kuptu që kemi mundësi edhe me nejtë në shpe edhe mos me lëviz fort edhe me adit vlerën ose me pas me adit vlerën jetës, familjes edhe është naci edhe në jarë me pushu mos me qenë gjithmonë me atë dinamikë. Normale, normale. Normale. Visar, si? Jemi që të supre njërë ome ma shumë. Mirë, pa tjetër. Visar, nuk e di si të ka shkuar emisioni, pa tjetër ti ke njësur ndryshe, pasaj e more ti në moderim, djetë këto histori, nuk po i përsërisim, të kanë thonë 100 herë për labin, nuk e di a duhet ti bëjë këto pytet përsëri unë, se je, besoj, je mërzitur në përgjigje. Nuk një shpunë, nuk mërzitëm, absolutisht, të e marë parasyshë për e të parë, jam edhe me ty, për zdo përgjizje jam të nuk... Oke, atëre po të bëj pytjen direkt. Pa tjetër me labin ti ke një misi shumë të madhe ende, apo jo? Pa tjetër. E ndjek ende emisionin? E takova para, nëse nuk ka bëj, para dy dite në rrugë, i thash, hajde se shqiemi për kafe, se kam taku, ka ndështa pak mujë që se kam taku kështu. Nuk kemi ndë një armitësi, absolutisht, shkaku që kemi pas një emision bashkë, kam qenë pjesë e emisionet ti, fillimisht, edhe normalisht, s'kemi pëse t'kemi një armitësi. Normale. Kemi armitësi që kemi pas dikur, ndoshta nuk shihemi që shihemi po atërë, shkakut se kemi bashkëpunu, kemi qenë me një emision, edhe vazhdojmë tjetë, po a i komunikim dojë herë, se qysh është taj, tash a i është do dhe bo, merë sigurisht me familje, edhe pjesë më thodhe e kalon me familjen e ti, kështu që nuk kemi asë një skecëm njëri tjetër. Normale, po ta kishte marë mundje ndo njëherë që atë emision që Labi kishte vite, sot do ta kishte ti? Emisioni është djelen, është natyres familjare, është një kove prej shpis, është një emision të cilën e ka kryuar sigurisht radio televizionin i senerë bashkëpunim e Labin Asokue, pas taj që në vazhdimësi në obesua mua dhe kolegës time Blerona Zeqiri. A e kisha mendun që Labi dhe të kalënte në një televizion tjetër, me tonë drejtën së që e ka mendu fort këtë pjesë, por që gjërat të ndryshme në jetë ndodhen edhe nuk bërë me u befasu. Ne unë pëllëm për 2 muaj e ca ko, e që se kishte mendu asë njëri që do të nëmbyllë të një virus si koronavirusi, po gjërat ndodhen edhe të befasojnë, kështu që sështë asgjë pa mëshme. Visar, po me muzikën qëfar për bëndi? E ke lënë fare? Ja kam lënë trimin, po për para i kërë, se poshtë dhe edhe mua betin që kishe me trimin, e kam edhe ato mikë, në të gjoja me vëmendin. E ke lënë fare muzikën, e?
Me muzikën sësh e kam pasur shumë seriozisht. Okej. Okay. Kam provu kështu me mis në studio. Të gjithë gabojnë. E kuptoj. Shiko, Visar, me sa duket emisioni një kafe me Labi, pastaj një kafe për shtëpis, pas ka pasur fat në familje. Labi u martua, u bë baba. Tani ti me të dashur në tënde, kur do martosh? Nuk e di. Fat të drejtën, unë jam e gjendën që 5 vitën. Po. Ndodhi kjo që ndodhi edhe ajo në to momente gjindët në Zvicër, shkaku që jam byllë ku fejt. Sigurisht më ka mungu shumë gjatë kësaj kohë, po ka dosh zoti, po ekzistojnë këto komunikimet online dhe po na e hek pak këtë mërzinë ose mungesën që e kena për njani tjetër. Normalisht nuk e zëvëndësa 100%, po të pak të shijemi. Me gjendën, unë jam i gatshëm të martohem çdo sekond. Wow. Sa parasysh që njeriu gjatë jetës mëson shumë, sigurisht mëson edhe të dashuroj, edhe ta kuptoj çfarë do të thonë dashuria me të vërtetë. Ka dosh zoti, kam pas fatin me taku një person si Genta edhe e di që nëse nuk do ta kisha taku Gentën, do të kisha qenë të kërku gjatë gjithë jetës për një person si Genta. Kështu që mos u vono më, nuk e di a ke bërë propozimin, po besoj që ka ardhur koha t'ja bësh. Gentës nuk i kam bërë propozimin, ajo po e përfundon fakultetin dhe një pyetje tillë do të duhet të ishte në një kohë më relaks. Bravo. Dhe për përgjigjen që do të më jap mua. Okej, do presh. Do të jetë një përgjigje negative, po nuk do e marrim vesh përgjigje negative. Visar, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje dhe të presim në Tiranë tani. Pa tjetër Evi, unë kur do që t'jesh në Prishtinë, do doja të takoja për një kohë, pse jo t'jesh edhe pjesë e emisionit që ka me Vlerona. Pa tjetër, me kënaqësi, falenderoj Visar, mërë pafshim. Pasja ishte gjitha imja, të përshëndes ty edhe gjithë shikuesit të emisionit pas ditës në vizion. Të falenderoj, mërë pafshim. Pafshim, të rëdhëm. Do të shkojmë në pak më të publicitet që jemi pas pak. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Vizioni i pasdites, juftoj të regjistrojeni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.